Përshëndetje të dashur fëmijë. Sot në lëndën e Abetares do të zhvillojmë temën Pjesë leximi, tregim nga jeta e përditshme. Kemi paraqitur një gjegjës. Ta gjejmë së bashku se për kë apo për çfarë bëhet fjalë. Katër këmbë ai ka. Është i egër dhe i butë, mban pesha transporton, është kafsh që vesh këpuc. Kush është edhe i egër, edhe i but? Edhe mban pesha, edhe transporton mallra apo njerëz. Dhe është kafshut që vesh këpuc. Cili vesh këpuc mendoni ju? Vesh këpuc? Kali. Pasi kalit i mbathen patkojnë të. Pra kalit e këmbët e ti ka patkojnë. Kali pra është përgjigja e gjegjëzës. Shënojmë dhe shohim me figurë disa kafsh shtëpiake. Macja, a është një kafsh shtëpiake? Pa tjetër, apo jo? Një macja është një nga kafshët më të preferuara që njerëzit e mbajnë në për shtëpi, pasi edhe është shumë e pastër. Ajo, me pështymën e saj, pastron edhe veten, me gjuhën e saj. Macja në pështymën e saj nuk ka as edhe një lloj mikrobi, është e pastër fare. Nëse njeriu ka mira mikrobe, macja nuk ka asnjë mikrob në pështymën e saj. Qeni është një kafsh tjetër shtëpiake, të cilët njerëzit e përdorin e mbajnë shumë në shtëpitë e tyre në ditët e sotme, ose në kolibe për qent që përdoren për çfarë? Për të ruajtur kopetët, delet, dhit, lopët, apo jo. Lopa e cila është një kafshë shumë e dobishme, pasi na jep qumësht, qumëshin e bëjmë kos, djath, gjiz, e të tjerë, gjalp. Tjetër, delja, edhe delja është një kafshë shumë e dobishme, ne i përdorim lëkurën, leshin, qumëshin për sëri. Të dyja këto janë barë ngrënëse, ushqehen me barë. Të gjitha këto kafshë shtëpiake janë barë ngrënëse, apo jo. Dhia, por në rastin tonë, cjapi. Pra ky është një cjapi, shkoni brirët e mëdhenjë edhe mjegrën. Edhe cjapi është, pra dhia në rastin tonë, është shumë e dobishme dhia, pasi dhe ajo na jep qumështin, nga qumështi dhis, ne bëjmë djathin me shumë pak yndyrë, se sa djathi i lopës dhe i deles. Kali. Kali është një kafshë shumë punëtore, shumë e fuqishme, është një kafshë që mban edhe mallra, edhe njerëz, punon goxha shumë, dhe kali fle në këmbë. Tjetër, gomari. Gomari është një tjetër kafshë shtëpiake, edhe gomari përdoret për të mbajtur mallra apo njerëz. Dhe lepuri, ka dhe lepuj të egër, por ka dhe lepuj të butë që ne i mbajmë në për kasolle të vogla apo në për garde të vogla që undërtojmë në shtëpit në obore tona. Shojmë pak me vëmendje foton. Tema apo titulli më sakt është piktura e Edlirës. Çfarë shohim? Një fëmijë është i ulur në tavolinë në klasë, apo jo. Një tjetër është ngritur i ka lënë fletore, ngjyrat, lapsat. Ndërkohë një vajzë është duke pikturuar në tokë, në sheshë, në dysheme. Dhe tre të tjerë që po e shikojnë. Piktura e Edlirës, thot atëherë kjo vajza është. Edlira ndoshta, a? E shohim. Piktura e Edlirës. Ishte ora e vizatimit. Edlira dhe shokët e shoqet e klasës pritnin me dëshirë të vizatonin. Mësuesja u shpërndau fletoret e vizatimit dhe lapsat me ngjyra. Pastaj, i la të lirë të vizatonin çfarë të donin. Pas pak minutash, fëmijët lanë punën dhe e rrethuan Edlirën. Ajo po vizatonte në dysheme. Wow, pse po vizatonte në dysheme? Mësuesja ju afroi dhe e pyeti, Edlira, pse po vizaton në dysheme? Mësuese, kalin tim nuk e nxë fleta e vizatimit, unë duhet ta vizatoj deri në korridor. Fëmijët dhe mësuesja qeshën me fjalët e Edlirës. Çfarë ka ndodhur pra në të vërtetë? Shohim pyetjet.
Çfarë po bëjnë fëmijët? Fëmijët së bashku me Edlirën po presin me dëshirë kë orën e vizatimit, apo jo? Në cilën orë mësimi janë? Ata janë, pra po fillon ora e vizatimit, ora e pikturës. Pse e rrethuan fëmijët Edlirën? Fëmijët e rrethuan Edlirën pasi ajo ishte ullur në dysheme për të pikturuar, pra po pikturonte në dysheme. Për çfarë pyeti mësuesja atë? Për çfarë pyeti mësuesja Edlirën? Mësuesja e pyeti Edlirën për arsyen pse ajo po vizatonte në dysheme. Si u përgjigje Edlira? Edlira u përgjigj që kali saj ishte shumë i madh dhe nuk janë zë fleta, kështu që duhet ta vizatonte atë deri në korridor. Pse qeshën fëmijët dhe mësuesja, si mendoni ju? Ne shpeshherë vizatojmë në fletët tona të vizatimit kafshë të ndryshme. Tigrin, luanin, kalin, qenin, macen, shqiponjën, pemën, njeriun. Asnjërin prej këtyre nuk e merr fleta vizatimit, sepse të gjithë këta janë më të mëdhej, më të gjatë se sa fleta e vizatimit. Por ne çfarë bëjmë? Ne i zvogëlojmë ata në mënyrë që t'i fusim brenda, pra një flete të bardhë vizatimi. Atëherë, pse qeshën fëmijët dhe mësuesja? Fëmijët dhe mësuesja qeshën sepse Edlira nuk e kuptoi që në fakt ajo duhet ta zvogëlonte kalin e saj derisa t'ia merrte fleta e vizatimit. Pasi ai nuk është i vërtet, është thjesht një pamje e kalit dhe jo kali vet aty, apo jo. Detyrë shtëpie. Shkruaj përmbajtjen e një tregimi që të pëlqen. Zgjidhni çfarë do lloj tregimi që juve ju pëlqen. Shkruaj dy këshilla për Edlirën. Pra, pasi të bëni përmbajtjen e një tregimi që ju pëlqen, do të shkruani dy këshilla për Edlirën. Ky ishte dhe mësimi për ditën e sotme. Ju falenderoj për vëmendjen. Kalofshi këndshëm.